moi dardani antiche, giuie velo nell'arsis, roc la hutan ti kreshnike, per babai ne pavarsis. Qka tha Ibrahim rugova, në Prishtin kur mbylli syt, moj Kosovë për ty punova, si që punon qiriu për drit. Burë Kosove, ender Dardani, për jetësisht botësi fle, se ti e Gandhi Balkani, që me plumb lufte. Ajo është një kërkesë e gjithë popullit dhe nuk mund ta injoroj askush. Po dëgjoni Radion Albamerika. Po dëgjoni Radion Albamerika. Albamerika është zëri i shqiptarëve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Kanadas. Albamerika, Amerika flet shqip. Amerika flet dhe këndon shqip çdo të diel prej orës 12 deri në ora 4 pasdite sipas orës lokale këtu në Virginia të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo 18 deri në ora 22 sipas orës në Kosovë dhe Shqipëri. Përshëndetjet, urimet. Kërkesat tuaja muzikore, pastaj urimet dhe përshëndetjet e njerëzve të zemrës, njerëzve më të dashur, më të afërt, familjarëve, për përgjimet e tyre, për përvjetorët e tyre, për gëzimet familjare dhe të ndryshme, për sukseseve të ndryshme të arritura në jetë. Prandaj,
Mikrofoni është i hapur, është për ju. Ju mund të lajmëroheni përmes Skype. Në adresa jonë është Albamerika Radio. Pastaj mund të lajmëroheni përmes telefonit, numri të cilit është 011 hyrja për Amerikë, 540-529-2987, ose mund të lajmëroheni në Viber po ashtu, përmes mesazheve telefonike në Messenger ose përmes FaceTime. Gjithçka që lidhet me numrin e telefonit, po përsëris edhe një herë, 011-540-529-297. 540-529-297. Urdhroni. Muzikë, derisa të kemi ndonjë thirrje telefonike eventuale.
zrenit na pa pobije, por bizi korjen njihije, por sire jelzen me fi, povin panket me ushtri. Dora serde la me gjak, traket e gër prak me prak, guri malet përpin lotin, u që keja për barotin. Sa herve që kur Serbia, kërkon pushken Shqiptaria, ardhen beta largon gurin, Qon planurin, alzem beta largon gurin, del drenica, qon planurin. Zakuj dhe Shqiptari, blën Evropa si Kazani, mori flaku dhe dhe Balkani. Shkon je huna në përbut, jam drenit Kosova sot, jam drenit po thot Shqipnia, mos mi prek plagët e mija. Kur Serbia, kërkon pushken Shqiptaria, alzem beta largon gurin, der drenica qon flamurin, alzem beta largon gurin, der drenica qon flamurin. Koha spret, pretat dheu, vite vet, kush i del për zët abdheu, jem stërni pas këndër dheu, tret kushtrimi buletinit, vdekja është ka pak florinit, 10 milion me gjak shqiptar, u që ke, i ke ushtar, e bajtëso pa qiptelin, e varë pushket për lirin, ma shkruaj emrin vullnetar, për flamurin ton kontar. Sa herve që kur Serbia, kërkon pushken Shqiptaria, alzem beta largon gurin, der drenica qon flamurin, alzem beta largon gurin, der drenica qon flamurin. Kemi ndonjë thirrje, jo, ende, nëse të shojmë sa janë duke na dëgjuar, por shpresojmë se do të kemi më vonë. Vazhdojmë një këngë tjetër, përderisa presim kërkesat, urimet, përshëndetjet e dikujt.